Bexhet Pacolli thot se ka shqiptar që janë fajtorë për krime lufte. Zëvendës kryeministri i Kosovës, një herësh ministër i jashtëm i vendit, thot se ka shqiptar që kanë kryer krime lufte në Kosovë dhe për këtë ata do të dënohen. Është e mirë që do të ketë akuza kundër atyre që në të vërtetë kanë kryer krime lufte dhe ka patur shqiptar që kanë qenë fajtorë. Ata duhet të dënohen për këtë, ka thënë Pacolli për televizionin publik zviceran. Në intervistë për SRF-n, ministri i jashtëm i Kosovës shprehet i bindur se gjykata speciale për krime lufte në Kosovë nuk do të ngrejë akuza ndaj elitës politike kosovare, veçanërisht ndaj atyre që janë gjykuar më parë në gjykatën evropiane, sikundër është rasti i Ramusha Radinet, kryeministrit sot. Individët që tashmë kanë bërë burg në Europë e që pastaj janë liruar, janë kthyer dhe tani bëjnë punën e tyre për vendin, thot Pacolli. Kosovarët kanë 2 vite që presin akt akuzat nga gjykata speciale për krimet e luftës, që është themeluar me miratimin e deputetëve të Kosovës në vitin 2015.